Kryetari i Komunës së Gjilanit, Lutfi Haziri dhe ekipi i Komitetit Emergjent me përfaqësuesit e institucioneve shëndetësore e të sigurisë kanë vizituar sot institucionin parashkollor Cerdhen, Dardania. Në një nga klasat, fëmijët e pritën me këngë dhe qëndruan për një kohë me kryetarin Haziri. Mëtej Haziri u takua dhe me menaxhmentin dhe stafin e qerdhës me të cilët u diskutua për mbarvajtjen e shërbimeve në kushte pandemie. Ndërkaq kryetari Haziri ndër të tjera me rastin e kësaj vizite theksoi se tani në sezonin e dimrit ku paraqiten edhe gripet sezonale, kujdesi duhet të jetë maksimal, ndërsa toleranca për shkelësit e masave është zero. Masat të munduemi individualisht me thonë për herë, po edhe na vetë shemu po dhe prendrit një kërku që mos mu habit. Pa maska, si dhe mas kur kuta veç në këto, do vëne kemi me takimet e regula që kemi pas kretë fillin vitit, jemi mundu me au spjegu si cilit planin, e kanë marë si cilit me kontratën fillin, kontratën që lidhe me institucionin, e kanë marë edhe atë regulorën e punës që është me elementet e pandemisë, në këmë masat e Covidit, edhe do vëne për herë po mundu me mi pas të regulta, Parnetit e më konë shumë i ngushta i drejt për drejt me ta, sepse jemi dy palë që kemi një interes përbashkë, këtë është fëmijë, dhe më thonë ata janë fëmijët e tyne, po janë tonë që kemi përgjegjësi ligjore për ta. Në këtë qerdhe nuk ka asnjë rast të infektimit me COVID-19 dhe kjo u vlerësua dhe u përgëzua edhe nga kryetari Haziri. Në këtë rast, drejtoresha Shqipe Kastrati Haziri tha se janë në koordinim me institucionet shëndetësore dhe vazhdimisht po rekomandojnë për respektim të masave anti-COVID për fëmijet dhe prindërit. Ne tash do lavaçojmë edhe me gripin sezonal dhe me probleme tjera, që ju ka ilgjallu të leonca të zero. Për çdo rast që ka dyshime, ka temperaturë dhe mund jetë edhe me grip sezonale dhe me probleme, mos lejohet më thyrë rregulli dhe nuk mund me hyrë askush në institucion me infekcion, mos lejohet më bo bërim me infekcionet, ma dhe që në nëzirëmi prej. Mëtej Haziri paralajmëroi vizita dhe kontrole edhe në përshkollat të tjera të komunës e Gjilanit, sidomos në ato ku tashmë ka të konfirmuar me COVID-19, gjersa theksoi se në asnjë situatë nuk po mendohet mbyllja totale e institucioneve arsimore, por minimizimi rasteve dhe kujdesi i shëndetit të përgjithshëm.